Shizuki, buyurun. Ve Shizuki kur token kështu për parësi unë s'kisha thonë me dorë, kjo do më dhëmë se ti ma plak hije. Unë e kisha këci, pëtën me në gjimë sahabi, kisha i përnat me kaldu se s'jam plak. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fillimisht e falenderoj dhe lavdroj Allahun fuqiplot, vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Fjala më e bukur, më e qelluar është libri Allahut, nërsa uzimi më i mirë, më i drejt është uzimi Muhammedit sallallahu aleyhi wa ala alihi wasallam. Pastaj i falenderoj Nikosirët, të cilët me mundin e tyre, e fillimisht me dëshirën e tyre, me vullnetin e tyre, në kanë të bu në këtë vend, që së bashku edhe të njoftohemi, por edhe t'i kalujem disa qaste, shpresoj të këndshme, shpresoj edhe lutë salon të jenë të dashura të Allahu subhanu tala, sepse asni vepër, asni fjalë, asni hap, nuk ka kuptim nëse nuk bëhet për me fitu knacin Allahut lakë madhruar. Unë e shkurt vetëm zbashku me juve, ma moti e kom lezu një hadith, e tash më kujtu, është hadith i gjatë, po dy pika deshta me i cek, pikën e parë vetëm e roku edhe përmendi Hoxha Omeri, një prej tabinëve zërë ka desh me unjoftu me informata ma thela për mes. Edhe ka shku të Safvani radiallahu anhu, e fillimisht ja ka parashtu pyetjen për çka ke ardhë. Ka thonë kom ardhë për me mësu. E para se me parashtu pyetjen për mes, po i tregon tash për mësim, me nësele këtë arikan i ptigajl mërdat ila ilmen, kush e mërë një rrugë për hirë talot me fitu ilmë, gjdo gjallës për te bon dua. Hata hitan, edhe peshqit në deti. E tash, Allah, prej mëshirës e tina, ka më dhonë një instrument, një mekanizm shumë thjesht, i cili shumë lehtë realizohet, e është njeti. Njeti, adetin e shëndronë e ibadet. Dhe nëse keni ardhë, kush prej kujt ka ardhë, me njetë që me mësu diçka të re, krejt atë rrugë, cilin e ki kalu, gjdo gjallës ka bo doa për ty, duke i përfshi edhe peshqit në deti, edhe pse nuk jem në këtu deti, as na e as ju këtu. Deti, po bon edhe jo, elhamdulillah, qka të kohë. Që shfar mëshire, rahmet e Allah, me pak punë, so vetëm e njetë e shëndron në një ibadet e në knasit e Allah. Por s'ka dhe shtab ma shumë me potencu kjo pika poke, pika e dytë krejtë fund, thot, a kinë dëgju diçka prej pejgamberit a.s. për dashuri, mahabet, minionit të tërinë. Thot po, dheri sa ishim të ullur me të dërguarin, Ali Shalatu Selam, erdhë një beduin edhe tha, ja Muhammed, vërtiti, njeriu ma akhlakle, njeriu ma modest, në histori krejt njerëzimit, ka qenë Muhammed, Ali Selam. Edhe pse ky njeri, me logikën e njerëzve tash, ka pas predispozita ma të mdoj që me konë njeriu ma mendjeman, sepse para emrit të ti, Resulullah, Muhammed ibn Abdillah, edhe pejgamberi Allahot, edhe majdashur Allahot, edhe pejgamberi vula e pejgamberis, ja kë me që kryt në tja kush. Por ja që kë njeri, ka që njeri ma modest, ma i thjesht, edhe ju ka dhimt edhe sahabet, tash mos me hinë ajet, la terfu e shfatekum, mos e ngrit një zërin, feu ka sëvutin e bi, përmbi, zërin e pejgamberit Islam se i hupni veprat pa e ditë hiq. Edhe pejgamberit Islam që ka s'ka pas shprehi, me zonë, ha huna po bërtet. Si mos me ra, zoni ti manat që zoni pejgamberit Islam. Këtë hadith e transmiton, po thamë Safvani, një njajshëm ka edhe Enesi radiallahu anhu, të dyat e kanë atë qëllim se njeriu në ahiret ku ashtë, i donë disa njerëz, mirë po nuk i ka vepre të atyre njerëzve, e në ahiret ku jemë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el mer'u, ma men e habbe. Njeriu në ahiret, jo me në kiame, është
në me atë cilin e donë. Thot e ne, si me këto përfundoj, kur s'kam qenë ma i gëzu në jetën time, une e du Muhammedin a.s., e du Ebu Bekrin, e du Omerin, por nuk i kom veprat si kur ata, e shpresoj tash me këtë fjallë të pejgamberit a.s., se do t'jem me ata në ahiret. Pra vla, këqyr me kënë po shëqërohësh, shudzoj këtë mundësi shumë të madhe të Allah subhanu ta'ala, për mesilës edhe nërë, po vjen shpreja e pa fund me mëshirës rahmetet e Allahot. Së po mund është me bo i badet shumë, rrimë atoj cili bon shumë i badet, përfiton për i tina. Se me ato do t'esh ditën e gjykimit. Pra edhe në këtë të shudzojmë edhe të bojmë e njetë se po takohemi me ftyrat të ndritshme, me robë të sinqertë të devotshëm të Allahot fuqiplot, e për mes njënitetit përfitojmë knatsinë Allahot, për mes knatsit, knatsisë Allahot edhe rahmetin e ti, që ka e lusë përfundimisht që Allah me rahmetin e ti, me nabu këtu gjithve zbashku banot të gjenetit firë dhe usilë ala. Allah e shpërblef. Zotë e shpërblef, Shezeke. Allah dhe ashtë mirë, Allah në ashtë të dëshurim.